Mirë do të kem tashmë në një lidhje të drejtë për drejtë trajnerin Gentian Mezani. Mezani, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, ndalemi e flasim pak fillimisht për dhunën që ndodhi në ndeshjen mes Bylisit dhe Laçit. Si të duk vendimi Komisionit të Disiplinës për të pezulluar me 10 ndeshje dy futbolistët, pra Nua Buezen dhe Carkanjin? Shiko, normalisht nuk janë skena të bukura për të parë në futbol dhe është për të ardhur keq pa diskutim, por unë mendoj që janë veprime individuale që lojtarët kanë bërë në atë ndeshje. Pa diskutim, pasandej kalojnë në një sherr masiv sepse është instinktive, besoj. Dhe unë mendoj që nuk e di deri në çfarë neni kanë vendosur, por mendoj që kanë vendosur në mënyrën e dur dhe shpresoj që skena tilla mos të shikohen më. Por unë, siç e thash pak më parë, janë besoj se janë veprime individuale të lojtarëve që kanë bërë në fushën e lojës. Po. Por ndërkohë që ajo që na bën përshtypje është fakti që në atë ndeshje, a ose më saktë në atë sherr, morën pjesë edhe futbolistë të tjerë, edhe pjesëtarë të tjerë, por ja kanë hedhur paqe edhe klubet, sepse nuk ka marrë asnjë dënim, as Bylisi dhe as Laçi. Mendoni se është treguar e mirë deri diku vendimi, pra disiplina? Unë një më kote theksova që janë veprime individuale të lojtarëve dhe pasojat duhet jenë individuale. Nuk më takon që të them, sepse nuk e di deri ku ose nenet që kanë prekur, por unë mendoj që dënimi është goxha i rëndë për të dy lojtarët, pra 10 loj pa luajtur është goxha një dënim i rëndë deri këtu. Pasandej që kaloi në një sherr masiv, unë mendoj që është instinktive, por është dukur qartë dhe organet kompetente janë nisur nga personat që kanë nisur të sherë masiv, do të thosha, dhe aty ata kanë marrë vendimin e mendoj që për ata është e dur dhe mendoj që është një dënim i rëndë të si, sepse për një lojtar ose për të dy lojtarët 10 loj pa luajt është diçka shumë e madhe, do të thosha. Mezani, mendoni se duhet të jenë pak më të vëmendshëm për vendosjen e arbitrave në të tilla përballje? Pra duhet të jenë pak më të kujdesshëm të vendosë një arbitër që ka më shumë eksperiencë? Ndoshta kjo është diçka që e vërtet ndoshta, por unë mendoj që tashmë po del një brezili arbitrash dhe do t'i shikojmë shpesh, nuk përse është e vetëm ndeshje që ne kemi parë, por do t'i shikojmë shpesh në përndeshjet e tjera që do kemi arbitra të rinj. Të dyja skuadra, si Laçi dhe Balçi, janë të dy skuadra që kanë një stilin e tyre, kanë agresivitetin dhe pa diskutim që ndoshta do t'i ishte më mirë një arbitër me eksperiencë, por pa diskutim që dhe arbitri me eksperiencë nuk do të mund të ndalon të këtë loj sheri, do të thosha, sepse ishin veprime instiktive dhe individuale. Po, ndërkohë që ju me Zani na vini nga një eksperiencë e mirë nga Gjilani në Kosovë, ndodhin të tilla episode? Shiko, nuk është fakti sepse ndodhi këtu dhe këtu nuk janë parë skenat të tila, është një rast i veçantë. Kishim kohë që nuk shikonim, dhe ndoshta ishin haruar dhe unë jo më kohët e kam theksuar gjithmonë që futbolli shqiptar ka një ecuri shumë të mirë në këto vitet e fundit edhe ka bërë një hap shumë të madhë si në futbolin e vëndas, po dhe në Europë, skuadrat tona janë përfaqësuar denjësisht dhe mjaft mirë. Skena të tilla nuk duhet të shikohen pa diskutim dhe është mirë që jo vetëm klubet, por lojtarët mbi të gjitha të marrin përgjegjësitë e tyre dhe të veprojnë më mirë në fushën e lojës. Por në Kosovë, më qëndro pak te Kosova, Mezani. Po, pikërisht aty do të dilja, prandaj po them që dhe në Kosovë nuk janë parë skena të tilla, për të paktën deri në këto 2 vite që unë kam qenë aty. Nuk janë parë, pa diskutim që nuk janë gjërat mira për të parë, nuk diskutohet. Dhe si veprohej? Nuk ka ndodhur dhe nuk mund të them se si është vepruar apo si nuk është vepruar. A, nuk ka ndodhur, do me thënë në Kosovë nuk kemi pasur të tila për shere. Ja, jo, absolutisht nuk e, unë e theksova dhe pak më parë, edhe në Shqipëri nuk ka ndodhur, është diçka që
e shikoj ta në kategorinë superiore se në kategorinë e parë apo të dytë, jo më larg se para disa ditësh ndodhën ku qelluan edhe arbitrin. Po, mund të flas për superiore, nuk e kam ndjekur kategorinë e dytë, kështu që mirë, e lëm pas dhunën edhe flasim për gjërat e bukura, komentojmë pak edhe kampionatin, flasim për Vllaznin e cila kryeson superioren, por në ndeshjen ndaj Apolonisë pam dy skuadra që ishin të barabarta. Do vjoj dhe ruaj vazhdimësinë skuadra shkodrane sipas jush? Shiko, Vllaznia ka bërë një kampionat mjaft të mirë deri tani. Unë e kam theksuar edhe herë të tjera. Vllaznia si skuadër që luan si grup, një skuadër që ka bërë futboll mirë, një skuadër që ka qenë dhe fizikisht mirë deri para 3-4 ndeshjeve. Ndoshta në këto momente është ajo rënja psikologjike dhe fizike e skuadrës, për deri sa në ndeshje me Apollonin unë e kam ndjekur dhe normalisht ishte një ndeshje pothuajse e barabartë, një episod bëri diferencën. Mendoj që duhet jenë pak më shumë të kujdesshëm dhe më shumë të përqendruar, sepse futbolli në Shqipëri është i tillë, ku dhe skuadra e fundit e vlerëson maksimalisht ndeshjen dhe të hapë probleme, siç është Apollonia, apo siç mund të jetë Bylis, apo dhe Skënderbeu. Dhe pikërisht ndaj Skënderbeut e kanë edhe takimin e radhës, ndaj një skuadre të letë në letër, por që në këtë ndeshje, trajneri Bërdaric do të ketë plot 5 mungesa. Do arrin që ti marrin dot 3 pikët ndaj korçarëve? Shiko, unë kam ndjekur Teuta Skënderbeu dhe po të them që Skënderbeu është një skuadër pa diskutim në letër më e letë se sa Vllaznia, por është një skuadër që është e vështirë t'i shënosh, edhe pse ka disa umbjerjesht. është e vështirë t'i shënosh dhe do të thosha në pjesën e dytë më ka befasuar sepse ka bërë një lojë mjaft të mirë, ka rrezikuar për ta barazuar ndeshjen dhe nuk besoj se do të jetë lehtë për Vllaznin. Është një skuadër, Skënderbeu është një skuadër që nuk ka asnjë gjë për të humbur, por ka gjithçka për të fituar në këto momente, ndërsa Vllaznia është ajo që duhet jetë pak më kujdesme, do të thosha, dhe mos të futet në presion sepse ajo ka gjithçka për të humbur. Po, ndërkohë që pa dyshim që super përballja javës 20 është ajo mes Kuksit dhe Partizanit, pra zbresi në fush dy strateg, si që janë Mireli Osa dhe Ilir Daja, kush mendon se do dalë në fundi buzqeshu nga ky takim? Janë dy skuadra dhe dy trajnerë, do të thosha mjaft mirë dhe me një eksperiencë, do të thosha në kampionatin shqiptar shumë të madhe. Nuk mund të them kush do të jetë ajo që do të dalje fituar, por skuadra që do të gaboj më pak, mendoj dhe do të ketë përqëndrimi maksimal në këtë ndeshje, do të jetë ajo që do të marrë pikët maksimale. Po, por ndërkohë që një tjetër takim për të mos u humbur është edhe ai mes Teutës dhe Tiranës, dy skuadra që kanë shfaqur oscilacione, do munden Bardhë Blut që të rikthehen përsëri tek fitoria ndaj Dursakëve apo do kenë të vështirë ndaj skuadrës Edi Martinit? Sepse edhe Teuta më në fund i dha fund barazimeve edhe në ndeshjet e fundit ka bërë mirë. Shiko, Teuta ka një mbrojtje shumë solide, është një skuadër... Por po qalon të kësulmi, le ta pranojmë, ka qaluar në sulmi. Po, ka qaluar në shënimin e golave, është një skuadër që vetë mjaft mirë deri në sulëm, por nuk ka arritur që të shënoj mjaftushëm ose të bëjë atë diferencën si që ka mbrojtjen të ketë edhe sulmin mjaft të mirë. Ndërsa Tirana, do thosha që Shekundeta ka një sulëm mjaft mirë në këto momente, me Seferin që i ka dhënë një marsh tjetër më shumë, do thosha, sulmit të Tiranës, dhe një mbrojtje pak a shumë, pak më të distancuar nga ajo e sulmit. Që që do të qikojmë, mendoj që do të qikojmë një ndeshje bukur dhe këtu, sepse janë të dyja skuadra që kërkojnë Kupat e Europës minimalisht, Teuta po ndjek edhe titullin, që që do të jetë një ndeshje duke ditur që të dyja skuadrat janë skuadra me investim, janë skuadra me element cilësor brënda që kanë cilësi në skuadrë, në përbërjen e tyre, atëherë të dyja janë skuadra që mendoj që do të kërkojnë fitoren pa diskutim. Po, ndërkohë që Laçi me Zani, Laçi Shpëtim Durrës, luan ndaj Kastriotit, pra Laçi një skuadër që është pretendente për titullin kampion, por Kastrioti ka bërë edhe surpriza me skuadrat e mëdha, sa duhet friksohen?
Sigurisht, Laçi ka treguar që është një skuadër me të vërtetë e fortë dhe me të vërtetë dhe me besimin e tyre po e kërkojnë këtë titull si vjet, sepse skuadra është ndërtuar e tillë. Unë të paktën kam ndjekur dhe intervistat në fillim kur është ndërtuar kjo skuadër që ky vit është vit për të synuar titullin. Ka çaluar disi në disa ndeshje shumë kohë më përpara, por tashi po tregon që është një skuadër me të vërtetë pretendente për titull dhe do të bëj maksimumin në këtë ndeshje për të arritur tek fitoria. Kastrioti ka treguar, do të thosha, një nivel shumë të mirë, pra është një skuadër shumë e vështirë kishënosh, është një skuadër që ditë të të godasi në momente të caktuara, duke marë parasysh që ka dhe një trajner me eksperiencë në kampionatin shqiptar dhe një mirë të si lojën e Kastrioti, po dhe lojën e Laçit, kështu që mendoj që do të jetë një ndeshje interesante edhe kjo pa diskutime dhe këtu do të shikojmë një duel, do të thosha, të mjaft të fortë edhe të dyja skuadrat mendoj që do të tregojnë, do të shfaqin në fushën e lojës një dëshirë për ta fituar këtë lojë. Po. Por me zani sa do i mungoj Laçit një futbollist si Nwa Bueze, që u dënua me 10 ndeshje dhe Shpëtim Duro nuk do ta ketë në dispozicion sulmuesin. Mendoj që është një ndër sulmuesit më të mirë që ka kampionati shqiptar, unë e kam ndjekur dhe në Kosovë, pilës kemi qenë tratativa për ta quar tek Gjilani, është një lojtar që ka pesh në sulmin Laçit, pa diskutim që do të jetë një mungesë e madhe, sepse edhe nga intervistat e trajnerit Duro, unë mendoj që ka pasur në plan të parë këtë lojtar dhe mungesa e tij do të ndihet. Gjithsesi, Laçi ka një sulm mjaft mirë sepse ka lojtar në përbërjen e vetë dhe mund të do ta vendosim mendoj më së miri. Po. Mirë me zani, cekim pak edhe takimin e fundit që është ai mes Apollonisë dhe Bylisit, ballqiotët shumë larg asaj performancës që kemi parë sezonin e kaluar. Çfarë mendoni se ka ndodhur? Shiko, Bylis mendoj që ka bërë shumë blerje, ka bërë shumë ndryshime dhe nuk ka pasur kohën e duhur për t'i ngranuar më së miri këta lojtarë që ka sjell në këtë periud. Kështu që kjo është ajo që mendoj unë që po vuan Bylis në këto momente, sepse Bylis ka në përbërjen e vetë lojtarë mirë dhe ka një grup mjaft të shëndosh, do të thosha, sepse ka element si performacioni bazë, por dhe për në stol ka element që mund t'i zvëndsojnë mjaft mirë, paka shumë janë në të njëjti nivel. Në të kundër të në Apollonisë, që është një skuadër me element të rinj, me qunat rinj, pa diskutim që ata kanë treguar që janë një skuadër shumë e vështirë për të mundur. Po që gjithsesi mendoj se me trajnerin Kamarata i ardhur nga Dinamo do bëhej më mirë, pra do merreshin rezultate më pozitive, por nuk ka ndodhur kështu tek skuadra fierake. Shiko, unë mendoj që skuadra e Apollonisë ka bërë aq përforcime sa të jetë aty ku është momentalisht, pa diskutim që janë të rinjë dhe pa eksperiencë për Superligën. Në qoftë se do të kishte bërë një merkato ndryshe, ndoshta do të ishte më lartë. Kështu që nuk besoj se mund të bënte diçka më tepër trajneri se çka bërë në këto momente. Ka marrë ato pikë që mendoj që janë dashur dhe me ato skuadrë që munde. Kjo është një skuadrë që mund t'i marri pikë ose mund të lëri pikë dhe këtu do të filloj të përkejsohet situata në qoftë se Apollonia do të humbiste pikë me Bylis ose në të kundërtën Bylis do të vërtisonte situatën e tij në qoftë se do të humbi këtë ndeshje kundrejt Apollonisë, sepse është një ndeshje direkte me kundërshtar që po synojnë të njëjtin objektiv, pra objektivin e për të shfutuar nga rënja nga kategoria dhe edhe do të japi edhe kjo një do të jetë shumë interesante edhe ky duel. Po. Me mezani ju aktualisht me çfarë po merreni? Ndonjë ofertë keni patur? Kam pasur disa oferta, por nuk... Po pse keni refuzuar? Janë shumë arsye të ndryshme, momentalisht jam në pritje, kështu që për momentin nuk mund të them sepse i kam refuzuar, kështu që...
E kuptoj. Mirëmezani, unë të falenderoj shumë që ishit pjesë e Fak Sportit. Shumë faleminderit. Të përshëndes. Faleminderit. Gjithashtu.